Me thënë drejtën, ndesha me folë për këtë çështje në mjedisit në Tiranë edhe të gjelbërtën në Tiranës, por po e nisë ndryshe, sepse më shtyu një deputet që vjen këtu me duar në xhepa, zakonisht nuk lexon asgjë. Edhe na vuri në ciklet madh duke kërkuar emra. Po pyes, kujt i kanë marrë vllajin? O vlla, që kemi vlla, si e vlla. Në Gjermani, 2 muaj më parë, për trafik droge. Kujt? Deri sa të bindet, vita thot këtu, po vazhdojmë me 3-4 gjëra të tjera. E para, po pyet se drejton dhe grupin ti. Pyet se drejton grupin. Pyet, bëj këtë pyetjen time brenda grupit tënd, se sqarohesh. Bëj këtë pyetjen. Bëj këtë pyetjen time brenda grupit tënd, se sqarojnë. Bëj. Po nga ty kanë frikë shumë, në fakt, më thënë drejt. Ka mundësi mos ndërini nga thënë ti? Është fjala e kolegut Braçë. Kur të merrni fjalën, vjen. Të gjej kurajon, ta thot, edhe brenda partisë ti po doj, kam një 2-3 gjëra të tjera për të thënë. E para, korrupsioni deri në vitin 2013 ka qenë i përgjakshëm. I përgjakshëm. Ka marrë jetë. Dhe jo jetë për shkak të efekteve ekonomike e kështu me radhë, pa mundësisë krijuar për familje, po ka marrë jetë fizike, njerëzish, i përgjakshëm, dhe ka marrë jetë njerëzish, përfshi gra, 7 zënë, dhe fëmi në barkë nënave. Korrupsioni ishte shpreha më qartë. Materializimi i strategjisë, vidhë duke vrarë dhe vërtit për të vjedhur. Po e përsëris, vidh duke vrarë dhe vërtit për të vjedhur. Nuk ishte vepër 5D, por ishte strukturë 1F. 1F. Një familje. Familja, siç e quanin, e siç vazhdojnë ta thrasin edhe tani. Si i tillë, korrupsioni ishte i përgjakshëm, i pahetueshëm, i pagjykueshëm, për pasoj i pandëshkueshëm. Zero. Nga 2013 e këtej, po sa qërgjisht, nga 2017 e këtej, korupcioni, prezent, po, prezent, edhe nivel qëndror, edhe nivel vendor, edhe nivel të agjensive të ndryshme, që administrojnë të mira publika apo ofrojnë shërbime, është i pambrojtëshëm, politikisht, ekzekutivisht, apo nga pikpamja institucionale, i hetueshëm, i gjykueshëm, i dënueshëm. Është një ndryshim i madh kultural, në nivelin më të lartë të pushtetit, politik, ekonomik edhe kriminal. Ndallimi është shumë i qartë. Sot fjala bie një koleg i imi shumë i nderuar, çohet këtu edhe thot: "Mos u ngopshi, mos i hëmçi." Por nuk e dëgjova një herë të vetme, një herë të vetme, edhe kur ishte, edhe kur e përzum dhe kur u kthye, të thoshte: "Ju zënë gjaku." Ju zënë gjaku, i atyre foshnjëve, për cilat vazhdojnë të talë me nderen, ata njëre si vazhdojnë një gjyqë qesharakati, edhe si japin përgjigje drejtësisë, si japin përgjigje drejtësie, gjithë se cilit prej atyre. Gjithë se cilit prej atyre. Ndërko, është e vështirë ta përtypësh, është e vështirë të mersisht ta përtypësh të që pëndodhë. Dhe e di kush e tregon më shumë? Ajo pyetja që vini bëni këtu edhe thoni, shikoni sa kanë shkuar atje. Shikoni sa po shkojnë atje. Nga ju e kështu me radhë. Po pse çfarë duhet ndo? Mos shkojnë? Mos i përgjigjen prokurorit. Ta sulmojnë prokurorin. Ta linçojnë prokurorin. Ta vrasin prokurorin. Ta vrasin prokurorin. Çfarë duhet bëjnë? Çfarë duhet bëjnë? Do të hypim ai balkonit edhe të merrem me prokurorin me libër shtëpie apo të bëjnë atë? Atë turpin e 2002-shit, ku këtu, në këtë sallë, u shkarkua prokurori përgjithshëm, se filloi të etonte e të godiste korrupsionin. Këtë duhet bëjë? E kuptoni sa i madh është ky ndryshim? Se e dëgjoj këtu që vazhdon fletë, sri, nuk ri dot, kolegu im. Po më tregoni një ministër të dy palë qeverive,
që nga 1991-92-96 përfshirën 97 e pas të më radhë, nga 2005 dhe në 2013. Po që kërkoj unë ministrë? Po një sëndës ministrë, ma të regoni do të? Të vendosu për balë organeve drejtësis një. Po që më të regoni, po që kërkoj unë sëndës ministrë? Shkërkoj unë, edhe kujtja kërkoj, një ish prokurori që s'kishë kurajo ta bënde këtë gjë, po qarë si e ka? Po them, një ish zëndës ministrë, po jo me lëre, po një kryetar bashkije, mund të ma të regoni? Po lëre dhe kryetar e bashkijës, po një kryeplak, më të regoni, një kryeplak që keni marë ju e keni quar, përfshije edhe ata që atje një marë, kanë grabitur to, kanë nga më gjezit dhe ndarë. Një, ma të regoni një. Dhe tani u bën përshtypje kjo gjëja, pse të gjithë shkojnë dhe japin llogari para drejtësisë, po ky është ndryshimi kultural që ndodh në këtë vend, e që ju nuk e pranoni dot sepse është ngulitur shumë fort në kokë këtu brenda historia që ne jemi të paprekshëm. Ne nuk na prek kush. Ne kemi kryetar partie, kryeministër, president që në botë nuk na lëshon. Nuk na lë ai të shkojmë ne para drejtësisë. Na mbron ai. Nuk ka si ai, a ai për të na mbrojt ne vret, unë mes bulevardit. Ai për të mbrojt familjen, na vret, i vret. Edhe ata që kërkojnë drejtësi duke protestuar atje. Kjo diferencë kulturash, natyrisht që i bëm dëm këti vëndi. Nuk mund ta kuptoj një njeri që ka këtë gjën mëndje, e ka këtu, janë ngul ai, natë për natë, nga balkoni, me që kiqë, bum, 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 kokë, goshtën, që ne jemi të paprekshëm. Ne s'duhet na thrasin njëri. Viçeni këtë bluzën, këtë fesin, veni këtu, shkoni atje e thoni që ne jemi të paprekshëm. Edhe aty s'kan çaj bëjnë se është atje maj balkonit, kaj deri këtu mund ta çojnë atë. Pse? Sepse ne nuk jemi të barabartë para ligjit. S'duhet jemi të barabartë para ligjit. Ligji është ndryshe për atë dhe ndryshe për një tjetër. Ndryshe nuk ka se si shpjegohet që për gërdecin akoma s'ka drejtësi. Edhe pse janë pjekur gjallë 26 vet, mes tyre fëmijë. Ndryshe nuk ka se si shpjegohet që për 21 janari nuk ka akoma drejtësi, sepse është pjesa asaj strukturës që u ndërtuan në këtë vend, që vidh duke vrarë, vrit për të vjedhur. Edhe mbrohet pushtetin me armën e shtetit atje deri në fund kur ndrejt gjithkujt që kërkon mbi drejtësi edhe për ato krime që janë përbindshme në këtë vend. Ndryshe nuk ka se si shpjegohet që për OSSH-n, privatizimin e OSSH-s, nuk ka akoma drejtësi. Për privatizimin e armës nuk ka akoma drejtësi. Për privatizimin e alë petrolit nuk ka akoma drejtësi. Ka një përpjekje për atë çështjen çes dia, ama jo 5D, po janë 8 ndërmarje të tjera, 8 ndërmarje të tjera ku kanë rënë me kokë dy oligark nga ata që i kishit juaj që vazhdojnë të bëjnë biznes në këtë vend që e kanë rrjepur çezin derisa e çuan falimentim, mes tyre edhe çek. Mes tyre edhe çek. Me që po flisni për 5D. E me që merreni me këtë gjë. Deri në fund. Të flasësh për korrupsionin, apo të flisin për korrupsionin, kënë tuaj, natyrisht ishte vështirë. Ishte të mërshme. Edhe unë që isha në opozit, e mbani mënd, vija këtu dhe me hishni nga podiumi, se s'duhet të thuaj e vërteta këtu. Fare. Po pse u bëm përshtypje që ne kemi kurajo të flasim për këtë fenomen. Kemi kurajo vetë, të flasim për këtë fenomen. Flasim për korrupsion në nivel qendror, për korrupsion në nivel vendor, për korrupsion në nivelin e agjencive ligjzbatuese, atyre që administrojnë fonde, atyre që ofrojnë shërbime për qytetarin. Pse bëhet përshtypje? Po ja u them unë. Ata njerëz që janë atje më për jashtë, kanë besim shumë më tepër, jo vetëm tek ai reflektimi 2 orësh atje, e që nuk pasohet me heqjen e një prokurori, me heqjen e një gjyqtari, me heqjen e prokurorisë, me heqjen e gjykatës e kështu me radhë, siç ndodhi në 2002-shin. Jo që vetëm nuk pasohet me atë, por listohen të një seri reformash të thella strukturore që duhet ndryshojnë njëre mirë, jo vetëm kulturën, por edhe sjelljen, e zyrtarit të shtetit me atë që kërkon shërbime, e zyrtarit të shtetit me paran publike. Po më po, do ecim përpara në një reform të thellë strukturore, ekonomike edhe sociale me qëllim që të ndahet një herë mirë marrëdhënia e atij që kërkon të marrë shërbime nga ai që ofron shërbime. Dhe kjo është themelore për t'u bërë. Dhe e dini pse ata atje më tan kanë më shumë besim tek ne akoma se sa tek lafologjia që dëgjova këtu edhe pak më parë që s'ka asnjë lloj vlere, asnjë lloj produkti, sepse ju rrotullojeni.
njëherë si reformist, njëherë si ta themi ndryshues në atë partinë tuaj dhe përfundoni tek e njëjta treshe hajdutësh. Tek e njëjta treshe hajdutësh në krye të partive tuaj. Ky është problemi. Prandaj nuk ju besojnë. Kurse ne kemi aftësinë dhe është më lehtë ndryshimi këtu, është më lehtë ndryshimi aty, është më lehtë ndryshimi në Partinë Socialiste, në të gjithë strukturën shtetërore për t'i bërë mirë vendit dhe qytetarëve, se sa ndryshimi që rikthehen e rikthehen ata që i poqën njerëzit gjallë. Kaq e thjeshtë. Faleminderit. Faleminderit zoti Braçë. Ka kërkuar replikë zoti Sula. Unë kam qenë, po unë kam qenë prokurore për çke. Po çke, po çke. Ju lutem i ka i kanë thënë fjalën. Do të lavdëroj pa merak. Erion do të lavdëroj. Ai mendon që e keni përmendur. Po mi qoftë se kishe me mua. Do të lavdëroj me Erion çke, që so do të lavdëroj. Po jo, e ke kratat, e ke kratat, e ke kratat. Faleminderit zonja drejtuese Santos. Urdhëroti. Leksione dhe morali për demokracinë dhe për ndeshmërinë apo për luftën ndaj korrupsionit që të vijnë nga radhët e majorancës, sot nuk e keni atë moral. Tani, për dy ngjarje me që seku zotria, ngjarjen e 15 marsit të Gërdecit dhe 21 janarit, duhet të jemi më të sinqert, më të pastër, më ndërgjeshëm, madje edhe më burra, po është turpshme që pa tharë flokët atyre viktimeve me 15 mars të Gërdecit, u bë marrëveshja e madhe si 1 prillit dhe ai zotëria aty dhe gjithë tjerët e votuan. Ka votuar kundra unë atë kohë. Dhe ky është morali im politik i para. Dhe dyta, i sinjenari, po më e mba menti zotëri atë komisionin që kriju atëherë, dhe çfarë pyetje që kam bërë ish kryeministrit në atë kohë dhe çfarë kam kërkuar unë dhe çfarë qëndrimi kam patur për sinjenarin. Po ishit ju përsëri që siç a thanë dhe kolegët më parë, që i graduat qicit me kryetar bashkie, funksionar partie, tjuit, dhe që bëmë arveshja 1 prillit, alianca njaleve, për 2013. Ky është morali politik që kemi nësot, edhe do duhet që të ketë burra dhe gra politikane dhe politikane, të cilët do të ngrihen për interesin e tyre personal për një mandat, që është turpshme që lipihen, dhe të shikojmë rrugën ku kemi shkuar, se po shkojmë drejt greminës çdo ditë. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Sula, procedurë zoti Braçë. Jo, në fakt më bie të flas për replik. Se më thon drejtën asë përmend afare. Zotria më drejtua mua, jo unë atij. Po më që e kërkon tani, po i drejton. Tani nëse zotria mburrat. Për ata komisionin hetimor parlamentar që u krijua pas ngjarjeve të 21 janarit. Pasi kolegja e tij prokurore u konsiderua lavire bulevardi, e pasi shoku i ngushtë presidenti Republikës u konsiderua hor bulevardi, atëre më lejonit ju them që në këtë vënd morali nuk ndahet as nga prifti, as nga hoxha pastaj. Ky është problemi madhë. Se qëfar ka thënë njëri e qëfar ka thënë tjetëri, mua nuk intereson fare. Unë shikoj veprimet institucionale që parlamenti asaj kohë në mënyrë të turpshme, të neveritshme, në mbështetjet plotë të njeriu që është përgjegjës për 21 janarin nga aja tek zhëja. Dhe se them më unë, e thot vendimi i gjykatës Strasburgut. Të mbrohet në atë mënyrë, të turpshme, të neveritshme, për të shkel me këmbë gjakun e atyre njerëzve që ishin atje kundër korrupsionit. Natyrisht që është njolla më e zezë që i ka ngelur parlamentarizmin këtë vend. Dhe kush ka qenë ta e mbajt turpin dhe e ngrën me bukë, me gjell, me përshesh e me gjell sa herë TV përmbar. E para kjo. E dyta, sepse i dëgjoj shpesh këtë, jo e keni bërë kryetar bashkie, e keni bërë kështu, e keni bërë ashtu. Shikoni, e di ku dallohen njerëzit në raporti me drejtësinë. Zotria, të cilën e përmendin e tjerë, në përmendin e tjerë, në përmendin e tjerë, pavarësisht të rolit që ka pasur në ngjarje, ka shkuar para drejtësisë dhe ka thënë ato që duhet. Mund ta bëj prapë. Prapë, sa herë që drejtësia ta thrasin. Po këta do shkojnë ndonjëherë para drejtësisë, e thonë, e tregojnë në rolin e tyre më 21 janar. Do shkojnë ndonjëherë. Kaq e thjeshtë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Sorina Koti, përgatitën zoti.